Kush menon që do të më fitu Big Brother? Big Brother? Për mu vedati, më duket. Cila është arsyeja? Arsyeja se ata e njohë këtë Gjulin se njo. Gjulin se njo si. Sa ke mujtë për cilë shohën, kush menon që pës vedati? Shumë pak veshthaneve dhe të premteve. Pës vedati të më adhe kjo ka shurelit shumët. Artoni. Këta dy. Je pjesë e Gjulit, Gjulja që thujtë. Se vedati e meritan po ka balë. Ka balë vedatë, edhe që kështë ma shumë e simpatizoj vedatin, po... Kosovën mënaj, Gjulli është favorit. A, po shka si rakë? Arsvija se vedatit ka i pak ma vonë, me që se laj, litari furt, po Gjulli e meritan. Atëherë si pas meje duhet me fitu Gjulli, sepse me qënë se e di, jënë dy pretendente femna, edhe letë fitoj një femën, pse jo? Që është e vlerësan që ndrimën e saj shpejt gjatë këtyre ditëve? Nuk e kam për sjellë, për shkak të angazhimeve që i kam pas punë, me gjithë atë, konsideroj se vetë se është femër letë fitoj, edhe pse ku më duket ka bo zhurmë në bazë portaleve që kam lexu kushdo tjetër. Big Brother, seks yri hes ty i bëndi. Jo, kush është? A, vedati stuvë, që të ka, po, po. Po, jo, ty, për nuk e di, s'ka me thonë. Vedati në një, një, dy, tri herë e kom këshyre dhe djallin e cimës, po s'di të cilën. A, për mani kanë gjatë, është vedati, Gjulli, Artoni, Mbresa dhe Stresi. Për e që ty në kush po ta për mani që duhet me fitu? Vedati, vedati. Pse? Po, pse kema simpatik ato ma? Au, shfarë pyjtë jemë bëne. Unë se këshyri fare. Hi se këshyri. Luiz. A, për Big Brother. Artoni. Sa? Artoni është maj qeti, maj miri, edhe është maj disciplinumi atë. Nuk ka full kur fjallë që duhet, fjallë bajate. Artoni meritën fiturën. Anë Kosovë vedati. Sa? Se është maj miri. Qëfar aspekti? Qëfar aspekti, aktori matë mirë në kemë Kosovë. Sa i përket banorëve tjerë, kush mendon që do medalë i dytë? Vesh vedati.